Një protest është pjesë e një zinxhiri reaksioni apo kundër përgjigjeje të përgjithshme. Ishte një protest që për herë të parë ishte në këtë formë. Pasi më herët ne jemi mësuar me protesta që janin më shumë shëtitjeve politike në bulevard, një fjalim, një foltor aty dhe disa referues dhe më pas protesta mbylli. Ishte ajo 7-tetori që doli nga ky skenar rutin dhe ishte me element të qartë të dhunës, me shishe me lënd djekse që sulmuan kryeministrin, selinë e Partisë Socialiste, selinë e bashkisë, dhe umbrit në protestën e dytë, ndryshe nga skenari, kjo e sotmja, nuk ishte element të dhunës, sepse ashtu ishte e programuar. E ka ndryshuar pak gjuhën pasi janë kthyer nga Strasburgu edhe në parlament ditën e djeshme ishin deputetët okay përpara foltores, por nuk pa mak të dhunë. Edhe sot ishin shumë të moderuar në qasje. E ka ndryshuar pak gjuha apo? Unë besoj që nëse arrin një nivel moderimi, do i bëjnë mirë së pari kauzave të tyre si opozitë, do i bëjnë mirë edhe misionit të tyre si deputet përfaqësues të popullit dhe do të bëjnë mirë edhe misionit e tyre për të arritur atje ku duan ata, sepse me atë lloj sjelljesh askund nuk vete, thjesht prodhon lajme për mediat për atë ditë dhe kaq. Kështu që protesta sotme për mua nuk mund të kishte dhunë, sepse në fund fundit protesta zhvillohesh në shesh, zhvillohen në rrugë dhe vetmja pronë publike aty ishte rruga. Gjithçka tjetër për rreth ishte pronë private, do të ishte ose tokë bujësore dikujt ose biznesa dhe ndërtesa të dikujt tjetër. Kështu që nuk kishte sens edhe provokimi i dhunës, ndaj dhe kishte sa cicmice të vogla mes protestuesve dhe policisë që janë më së të pranueshme, por protestat nuk ishin parashikuar për të dhunshme. Dhe aty ku pati ca incidente, besoj që ishte faji i policisë. Gjafo, quhet kjo formos bindje civile? Unë mendoj që quhet, unë mendoj që protesta e arriti qëllimit të saj për të qenë një hallk në zinxhirin e aktiviteteve që ata do të bëjnë për të arritur qëllimin final të tyre. Fakti që ne sot po flasim për këtë, në të gjitha besoj studio televizive, fakti që shumë njerëz mbetën të bllokuar dhe që edhe kush nuk e dinte e mori vesh që opozita ka dalë në rrugë, unë mendoj që është pjesë e një strategjie të gjerë të komunikimit, të pakënaqësisë, të ndërgjegjësimit të njerëzve brenda atij qëllimi madhor që ai mbetet për të parë nëse do të arrihet apo jo pra krimi i qeverisë teknike. I imponohen në Ramës ato kështu me kërkesën e tyre? Ramës nuk imponon, në Ramës në gjykimin tim nuk do të imponohen dot me asnjë gjë. Domethënë 2017-a ishte një se i vetmi moment kur u mori një qeveri teknike ishte 2017-a dhe atëherë erdhën emisarët e huaj David McAllister që këta e takuan tani që vajten në Parlamentin Evropian për përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe të Partisë së Lirisë. Por situata nuk është e ngjashme, qoftë edhe për faktin e thjeshtë që Edi Rama politikisht dhe ndërkombëtarisht është më i fuqishëm se sa në 2017, po qoftë edhe për faktin që në 2017 nuk kishte ishte ndonjë koncesion, duke gjykuar post factum atë që ndodhi, nuk kishte ishte ndonjë koncesion që Edi Rama i bëri Partisë Demokratike, ishte një futje në kurth që i bëri Lulzim Bashës. Dhe kështu që dhe sot domethënë e vetmja gjë që mund të thuhet demokratëve, por unë e di përgjigjen është të thuhet që shiko, po ju e kishit një precedent, domethënë pse çfarë do të ndryshojë qeveria teknike këtë herë. Dhe unë e di pak a shumë përgjigjen ata do thonë që tani është Sali Berisha, nuk është Lulzim Basha, pra është Sali Berisha që nuk e shet kauzën e opozitës e tjera tjera dhe tjetra që është kryesorja që në qeveri teknike pa Edi Ramën kryeministër. Po nëse do të ta shpjegojmë pak më vonë, po qeveria teknike si menaxhere zgjedhjeve ka një ndryshim komplet tjetër nga ajo qeveria teknike. Qeveria parë nuk ishte teknike, ishte qeveri bashkëqeverisëse, ku secila palë merr nga i cop qeveri. Morën të gjithë ministrin e brendshëm, i morën zëvendës kryeministrin. Kjo qeveria teknike, qeveria teknike që kërkon sot opozita, nuk është një qeveri ku të marrin pjesë gjitha partitë, është një qeveri ku të mos jetë asnjë parti. Dhe mbi gjithë ata Wilson Ahmeti në 92-shin. Doshta se ajo e pajtimit kombëtar ishte qeveri. Jo, po ajo pajtimi ishte se cili të marrin nga i cop për nda përgjegjësit. Qeveria teknike është që të jetë një qeveri mbi palët, mbi partitë, që të përgjigjet vetëm për menaxhimin e zgjedhjeve.
vetëm për menaxhimin e zgjedhjeve, sot supozohet që gjatë mandatit të kësaj qeverie të mos ketë rritje pagash, të mos ketë shpërblim për pensionistët, të mos ketë emërime dhe çemërime në punë për të mbushur apo për të bërë favore tek njerëzit, pra të mos ketë asnjë lloj vendimarrje që dikton apo ndikon në drejtimin dhe orientimin e votës.